Ish-ministri i jashtëm grek Theodoros Pangalos në një intervistë për televizionin Sky në Greqi ka dhënë opinionin e tij në lidhje me ekzekutimin nga forcat rinea të Konstantinos Katsifas të dielën e shkuar. Theodoros Pangalos në fillim të komentit të tij ka ngritur pyetjen: "A ishte i armatosur apo jo Katsifas?" "Unë jam i opinionit se gjithkush është i armatosur goditet nga policia, njësoj siç edhe ndodh në Amerikë apo vendet skandinave," ka deklaruar ai. Ky deklarim i Theodoros Pangalos vjen në një moment kur ekzekutimi i Katsifas është politizuar jashtë mase në vendin qinj, duke fajsuar forcat rinea për veprimin qendrëmorën. Gazeta Prototema.gr shkruan se prindri dhe motra e tij janë tashmë në Greqi, ku kanë dëshmuar dhe janë marrë në pyetje nga policët grek. Familjarët i kanë kërkuar konsulatës që të ndërhyjë në procesin hetimor në Shqipëri, pasi sipas tyre 35-vjeçari Katsifas është thirrur në komisariat lidhur me vendosjen e flamujve grek pak ditë para vrasjes. Ata janë pyetur nga drejtuesi i prokurorisë së Janinës, Argiris Dimopoulos. Ky zhvillim vjen 2 ditë pasi prokuroria greke vendosi të ketë një hetim paralel me atën në Shqipëri. Paraditën e sejntes, një përfaqësues i ambasadës greke në Tiranë ka zhvilluar një takim në Prokurorinë e Krimeve të Rënda me drejtuesin e këtij institucioni Donika Prela dhe prokurorin e çështjes Katsifas, Njazi Seferi. Mësohet se konsulli grek është interesuar për vazhdimsinë e hetimeve nga ana e prokurorisë shqiptare. Trupi i Konstantinos Katsifas vijon të jetë në morgun e QSUT-s në Tiranë, ndërkohë një ditë më parë katër mjek ligjor kanë ekzaminuar trupin e të ndjerit dhe do të dalin me një raport duke krahasuar të dhënat me ato të mjekëve që bën autopsi në Gjirokastër.